Ul. Po pëlqen këtu? Jo. Jo, s'ka mundësi. Ai meriton të ndjeki, Jo, s'ka të mundësi. dali jashtë gardhit dhe të shkoj të shikoj historinë me Vanessa. Qose kam men. Ka arnoj kostumi bukur liri nga sherri E djeshëm. mora me mos. Ja. E, po, po ka në gjë për mu masi. Shiko, je shumë misterioz. Po, kush duke dje dhe shfaqesh sot. E ke dëgjuar atë këngën My Girl, My Girl, Where Did You Sleep Last Night? Por tani është my boy. My boy, my boyfriend, my boyfriend, where did you sleep last night? Po po i çik po ma, e kena pak nevojshme se Se më zi, unë s'kam bë plazh. Bo, po s'kam dalë në diell. A ti ke bo ke net ke çadra. Jo se kam net te çadra, se isha... Isha javën që kaloi në jug, po u prish koha, s'kisha ça boja. Po pra ke qenë plazh, po ke net. Po kam qenë plazh me re. Ke qenë në shtëpi. Në plazh, ore. Mos e hiq më. Pse? Shko shumë. O, faleminderit. Bam bam bila. Bam bam, nga dy krahët, bam bam. A ti dhe me kokë. Hudhu. Si mendon ti? Hudhu, hidhu, hidhu bëhet të madhe. Hillu, hillu. Hidhu bëhet të madhe. Hillu, hillu. Dhe se do të kalëshuaj e bluza asaj. E, pra ka lëshoj bluza ose billës. Shife, shife, shife Sorgini, sa këmbët e... Si bebi paska këmbët. Shiko, I kam ka bërë me lazë. integritet fizik, ai nuk lejon prekje. Lutem fal. Jo, jo, pyet. Po e fshi dorën këtu. Vetëm një fizioterapist e më... Që është? Një, një fizioterapist. Që është? Me emrin? Bam bam. Fillon. Fillon me më mbaron me A. Uuu, deklarata. E shef, vetëm ty të lejon, ne tjerëve jo. E, Po, Ato tashi se ti s'ke qenë prezente, po i kemi mbaruar ato. Territor, territor. Shiko, unë ja u lirova vetë, Dorelanin, ika vetë, thash, po ju lej qetësi. Jo, ne, ne e zu. Ne e zu. Gjithë e kishin harru këtë, po spektatorët jo. Bam, bam, bam. S'ka, ne të dy jemi dënuar zemër. Pse? Paradite i joti, masdite i imi është sot. Po, si ishte dhe herë, si ishte? I joti, thash, nuk thash i Imi. jotja. I ka marrë masat për qenë e mbrojtur. Po, s'ka gjë se njerëzit bëjnë gabime, po. Jo, jo, nuk, ne e kemi kështu pa gabime. Te pa shef o so, Sorgin, të ka ndarë, para dite me një, para mas dite me një tjetër. Ja, Ndihesh kështu i veçantë? që ndjehemi vlerësuar. Jo, me thënë drejtën, i shtrënguar. I vlerësuar dhe i shtrënguar. Atëherë pra para dite, para dite është është i bitriu me Sorginin. Po ulu. Tashi provoje po deshe, do ta shohësh. Do ta shohësh rendimentin. Po mos më bët Ore, po ti- Mos më të Se pastaj do ngesh pa gjë fare. Të bëj një pyetje. Më thuaj. Të marka e... E kujt? E këtyre. Mos gjë ke bo photoshooting ti? E shikon, dëgjoj, kjo paska shumë stil. Mm. Po ti që ke rezistent. Ku të shiko Me të bukur, e ka menja? me të bukur. J'aime beaucoup. J'aime beaucoup. Ue, Po nuk e di masi, sepse mos ngantroj nuk me e atë. pa ndaj vend. Kam bërë shooting, nuk është se s'kam Me bërë. kë... Pse ja thu do ta rrova. Jo, unë s'ka lidhje, kam bërë, po si maj mend për kë kam bërë. Po sfilat ke bo ndonjëherë? Po, po, po. Ja, sfilat, ja. Unë kujtoja që s'flet fare, ti të vura ke pula, po ti s'le ke më fol. Ty të pas kam shkruajt sakt paktën. Vel pra e di, unë ta vura emrin. E të vash që ajo që opinioni kishe. Te kush? Te prezantimi. U kujtova pak me vëni si puna Po pak Sa pa dorëzuar. Një ujë të lutem. Më po. Ta sjell unë. Doni për të pirë? Shumë faleminderit. ja. Mos Po, kefir. Qafir, një qafir dua. një qafir. Po, se Një qafir dhe një qafshtama. Yes. Jo, unë flas, po avash avash, sa të ambientohem pak. Tash si është puna. Ha. Shpjegoj. Kam kam hyrë në zonë apo si është puna? Jo, lut, kam hyrë në zonë ty, se Jo, unë se ti kërkove që të vi Indri të të marri, tash i rri. Tash e, sa po, ta më thonë se E mu di ishte pse kërkoj- përgjigja. Ja, do të thotë që shkreti Mund nga të ishte turpi. përgjigja që shikoj nuk pres asnjë pres të hy, dua të hyj vetëm me personin që kam krah. Unë Indrit, Po unë ishte thash vit gabim. marri Indri se s'dija çfarë emri tjetër të thoja, se unë s'kam ardh. Po ti thosha e kam, E kam, S'kam ku marrë kam nevojë. Po më qani Jo. Pastaj thashë me që pas me që do e bëjmë hyrjen, Diplomate. thash me që do e bëjmë hyrjen të dy bashkë, më mirë të vinë të na marrin personat ndryshëm. Shiko tash ti, kjo zona këtu është rreptësisht ndaluar kalimi, mund të vish nga ana tjetër. Vetëm rrumulla. Ose Kush po. kishte? Ose ndryshe i bashkojmë krevatët dhe Vetëm- s'ke Një çakmak sa të ndez. Jo, s'kam. Duhet Se shkoj kemi të dhe do kështu shkoj të Lorela, çunat atje Lorela. ta ndes. Lorela më fal. Ja gëzuar. Gëzuar të bëft mirë, Për gëzuar. njohjen tonë i dashur. Një shef pas kam bërë gabim që s'pas kam hyrë direkt me Unë ty. më fal se më nga po. Zoku kapet. Këto janë po, gabime se po të pa iku zoku. korrigjueshme. Këto nuk korrigjohen më Unë vonë. di edhe sepse të korrigjoj, jeta po ka s'po ecur. dua. Atë një Ka herë vjedhur ujë ndërkohë. Sa prapë se s'qyre me Zoku se kap do Që nuk me thehet më. Sorginin ditën e parë, po Po thire the Indrin. Indrin. Po pse e thrite Indrin? Ja të vazhdojmë Po, intervistën. po, po, më fal. Si bëhet këtyre, se ne nga dy përfunduam katër. Ky shkoi ke kjo. Nuk nuk e di pse nuk ka shupuqën. Tani ç'a të bëjmë? Po nuk ka shëpuqen pra se është i martuar ai edhe unë s'kam në interes ndaj personit në fjalë. Unë thjesht e Po, Pyetja mora për ishte qef. Pse zgjodhe? Për qef. Për qef. Unë mund dija zgjidha dhe Kjo ka Rumion dhe me ose që. Ilirin ose Kjo ka për qef. merrja edhe Po pse atë? Kostanin, a kupto? Po pse atë? Ishte emri vetëm që merr. Tregohem shumë naive. Ah, okej, mirë, këtë e ta besoj. Shumë i kanë marrë. Po se tregon dhe aq naiv. Jam Po shumë nuk ta naive. marr, o tregova Moza, shumë nuk ta naive. marr. Jo, jo, ti se merr, po unë duhet duhet kem çik Ti je kujdes. e Ajo duhet të blindoj territorin dhe unë jam Jo, shumë dakord. Po mirë. Çik kujdes se Puna është se ti puna po rri që nga krahu vazhdimisht te. rrje- ka rrjedhje, Do dhe tregon që unë nuk e kam vëmendjen aq sa duhet, sepse merre me billën bam bam, merre me jakën pam Bam, pam, bam. pam pam ja. Moza, e di si është puna. Si është Se puna ti ma? po i del vetëm nga krahu këtej, mund t'i dal dhe andej pastaj aty. S'ka gjë, një krah më duhet mua. Një krah. Një kraja del më. Që ka krahu i zemrës, shumë mirë e kam pozicion. Rike krahu mëlçis. E, mos Sorgin, mos Sorgin, doli fati. Ah, Fatin e kishte ky kush është e vetë kishte. fati. Fatin e kishte kush e kishte. Po Kush e vjen kishte? ama. Një njoni ajde tjetër. Fatin e kishte kush e kishte. Që s'dinte. Një i ikën, një i vjen. Qindra vin, një vin. Por e fati mund ta kryet shumë këtu, a kupto, po ai kryet fati atyre personave, nuk i dihet. Të penduar janë të gjitha Nuk e aty. di. Ha thua? Të penduar, të vonuar. Të penduar në çfarë lloj aspekti? Po për sentimentalin po flasim, çfarë tjetër? Me punët e fermës, ka tjerë që e, japin ato llogaritjet. Ja se erdha, sa të nes çik cigare. Faleminderit, po s'të kërkoj njeri. Jo, do vi unë edhe po s'më kërkove. Vjen, ë, Vi edhe e pa ftuar. Mu rrit S'ka shumë problem. shpyra. S'kam ku t'i Për- çoj gjithë to. Mbase është më mirë dhe unë të bëj sikur s'më intereson askush. Rezervosh pak. Edhe të takohemi cepave atje ku s'na shef njeri. Si thot ai? Atje ku bota dhe dielli nuk na shef. E gjete venin tash ku është? Këtu. Bota jo, dielli jo, në një qoshe errët. Po jo në banjo, se kemi Ja dhe. Shijofshi pushimet, o Afro, afro, afro. Hajde o Luan, hajde. Hajde, po, hajde. Hajde, la. Hajde se s'kemi ku shkojmë pa mbrojtjen tonë. Hajde se duhet se. Se vjen Kjo është tashi, bluzë. Kjo është këmisha. Si Po do quhen do ato shtresh. kefirë? Jo, jo, nuk do shtrihem. Thjesht doja të dija çfarë është. Vje Pjetër Mustakuqi. Ja sheta jakës. Është si Pjetër Mustakuqi komplet. Pjetër Mustakuqi. Vje Pjetër Mund të lahesh në ujë. Mustakuqi me shami Ma dhe ato me jo, me këto, po. pistolet. Ajo është Ku thjesht është, ta ku hedhësh është? për sipër. Kur se vetëm kur vetëm kur del ai nga hiçi. Është la e në Uluni, uluni. Kjo më kujton ato gocat e kryeministrisë gjata të bukura. Shi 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 shi. shi. Ah, po ashtu. Po ça të bëj me ça të bëj, dua si dhe ke unë të ku- ekzistoj Stoj pak. pak. I ke gurat me tre thepa. Tre, dua të ekzistoj pak. Ë, Shmoza Ameti ajo lira. E, Kush është kjo mozë, ma kush është kjo mozë? Nuk është kështu ajo. E kishin pyetjerat e Ua, kjo gjatin. tavulla që ka e... Kemi si ç'thot moza. Edhe ai sikur se dinte. Kush është kjo mozë, më kush është Kështu kjo tha, mozë? a? Kush është kjo? Ha jo moza, e sa thonë. A, ta tregoj moza ty tani. Që të ka marrë një herë për vizitë kur ishe Ta keq. trego moza Kur ishe ty. keq, edhe që të bona dhe me qesh, edhe më thoshe, aman moza, mos më bo me qesh se po më shqepen plagët. Po më di shqep plagët prap. Na Kisha lënë një nxjerrin. peshqir këtu e le gjëkundi. Tu nuk ishte peshqir? Gjej, gjej e Ah, pak. ja, kjo, kjo. O, syze me mia. Sara Moza, E kam sa na ka deklaru dhënë? për para kamerës që e lash. E ke lënë. Ka. Një stilolaps mungon. Nuk e një edhe unë e lash timin. Okej. Mos e kanë lënë në tavolinë. Bo, mos e kam futur si tar pastaj. E ky dielli që ka shumë i fortë. Dila ty të hi. Po desha hapet kjo, po. Në rregull. Sa si Ku na iku paketa, më? Këtë të Po rrymë. deshëm të hap dhe iki Kjo gjë galeri më për ju në rëndësishme qoftë se në keni këtë probleme ditë si fundit para lolapsa. buxhetit. Hajde se Nga deri nesër. çmenët. I rrujnë të si lolapsa, sikur ne do Bëhet bëjmë... nami gjatë Ej, mo- prajmit. Mo të bëjmë ndonjë Digjen traktat cigare. për, për ndryshim. Sa e ndez dhe fik. Ka cigaren kjo femra. O, bo, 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 si që s'ka dhe tymin. O, bo, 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 bo. E pra si? Klea, kujdes mos digjesh ti. Mos se digjesh Je se- bardh fare. E, vu, e vura atë Australian Goldin. Ke këtu. Ve Australian Ke shumë Goldin, merr kremra. merr një kështu nga ato stikat për fytyrën të paktën. Po, e mi që ma Të re, i kujtove. ke të papur aty se është super produkt. Ka dhe një me xixa që është më super se të gjithë. Po sikur të më rrëshkasi këmba. Qa ka pa kjo po më shifte nga komët, se i ka plota shumë edhe po më shifte komët dhe olla! Kush? Më erdhi shumë mirë kjo po më shifte nga komët. Nga që i ka vetat, të vetat çik. Po, i ka pak qyngje. Ua, kjo kënga na ka hiper eksituar, nuk e di çfarë na bën këto. Na i morë. Para pa pa pa. Si ishte? Bam bam. Bam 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 bam. Amon, bam. po. Po i kërcimi jot si ishte, mund ta shikoj pak? Jo, Kërcimi. ishte sipër Po pra, sipër. po mu tundi sipër. çik se je bukur tani. Para pa para pa pa para pa para. Si si si, ç'është një kjo, e, ç'është një kjo. e. Me Romirin këtu. Gjashtë. Kryeve. Gjashtë. Me rrotullim. Ua, ua. Kështu. Po Romiri arrinte deri si për fuqi, se është dy Po metra, po. kapte po, tamam ty. Po, më ndihmonte që Po, mos po, humbja qa burata ekuilibrin. është bën zoti. Ishte fantastike. Super performance. Na dha Liri 3 pikë. A këtu është Romiri? E ke a ka e keni Jo, merituar. është atje. Se keni Shkonte te merituar. barku me formën e fuqisë edhe ishin. Yes. Një që rrotullohej, një që rrotullohej. Ishte një kontrast perfekt në Zutëm të temën Ishte Shumë i e bukur. Billos. se unë se kam iden si dukej. Ngjante Jo, nga sikur nga kishte skena duke shumë bukur. Ngjante Okej. sikur kishin sjell gjithë produktet e Billos te Romiri. Ja, të Romiri. Tan, tan. Ishte komplet po, gjithë Billo. Të dy Billo është bashkë. Ishte grup shumë i lezetshëm. Billo ishte E kishim. I zgjedhur shumë bukur grupi. Më në fund. Më në fund. I kompletuar. Mu fat zgjidh se kum plas. Unë s'di fare për shembull të këndoj, kështu që unë isha super. Si se i qatë bluzën marrësh çik më shumë diell. Ja do ta heq, se pas kam e vesha kështu pra për E vesha për mod. Po ti se se ke probleme rroba banjo, pa rroba banjo. Kishin veshur rrobat e banjës, po se di ku i kam gatru tani. Jo, unë e di pse si vesha. Ajo sa të shef me rroba banje, futuni brenda izolim. Tash e ka, e ka më gjatë fatin pa rroba banje. Po vesh i gjë kështu, shkel e shko. Me kap ca pjesë. Se se ve njeri. Po O, të zot, pan sa që qef. je të u knaq, prier ke agaj. Po të Është i pan ftohtë? që je të u knaq, nuk ka. Sa Duhet të bësh, duhet bësh fakirin, kështu që t'i vi keq, le, le, Sa le, zili. le, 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 le. Ua, u zhyt këtë qa zilie. Që ka i ftohtë. Ndërsa le- Jo iç. S'do bërtisje. E para. E duron shijoj. pastaj aty brenda? Jo, s'është keq, jo, thjesht të nxen shijoj. shumë dielli jashtë, po jo, nuk është keq. Jo, me si ka i shumë i ftohtë. E po, këtë kontrast ai duket akull, se ne jemi bo val tash. Po prap, ne Po të futemi tani që tani për jemi shembull direkt në nxehur, ngrim duhet ftohtë. futemi. Tani ka shkuar temperatura. Sidomos te ti e ka shku temperatura e Mund vjen 100%. temperatura nga dy anët. Po, Unë e shoh vetëm nga njëra anë. Mund Mos vjen punon temperatura nga televizion dy. ti me meteorologji? Mos jep gjëmotin. Mund vjen temperatura nga dy anët. Unë e shoh vetëm nga njëra anë, nuk e di nga të ana Do tjetër. dal për jetë O, Klevi, sa do më ndihmosh? Ka më besim. Me këto sulme Ngresh që këta i Unë çik. nuk e dija që ishe objektiv ti. Ajo të fusën Sa krah sa ta di bëri halli. fare. Që këta njerëz Diqa, vetëm i bin. Më rrëshka. Sa shikojnë femrat i Ra, si është. Kështu ma mori dhe ajo tjetra. Nuk e du, nuk e du, ka më të mirë për jashtë, kështu nuk e du. E po mirë tash, ky ngeli, po e marr unë.